U godit për vdekje nga betonierja në Itali, zbulohet identiteti I punëtorit shqiptar. Pak orë pas ngjarjes tragjike të ndodhur në Pazallo, Ragusat, Italis, me pasoj vdekjen e një punëtori shqiptar gjatë aksidentit në punë dhe plagosjen e një të dyti, zbardhet identiteti I viktimës. Shqiptari që humbi jetën tragjikisht është Artur Deliu, 36 vjeç. Aksidenti ndodhi për shkak të një defekti mekanik të betonierës që po shkarkonte beton në çatinë e një objekti ku mekanizmi I hekurit I krautur kaput dhe goditi 2 punëtorët. Për fat të keq, shqiptari humbi jetën dhe kolegu I tij u plagos rënd. Aktualisht, një aktivitet për mbledhjen e fondeve është duke u zhvilluar për të mbështetur familjen e punëtorit shqiptar Artur Deliu, I cili ndroi jetë në një kantier ndërtimi në Corso Vittorio Veneto. Ai la pas një grua dhe 2 fëmijë. Komuniteti I Pozzallo dhe më gjerë është mobilizuar për të ofruar mbështetje konkrete për familjen e Artur Deliut.